poslova i objavilo sve informacije na... Albin Kurti u kujdes të shprej të rjedhshëm në sërbisht. Kjo kur ju drejtua në gjuhën e tyre pjestarve të pakicës më të madhe në Republik për të ashpjeguar atyre sërish njërin prej vendimeve më ndikuese të qeverisë ti për ta. Ka të bëj me heqen e targave të veturave që e lëshon Serbia me emërtimet e vjetra të qyteteve të Kosovës, të cilat mund të konvertohen në ato RKS nga 1 shtatori deri më 31 tetor. Paraprakisht Kurti i përqaj të njëjtat porosi në Shqip. I shërben rendit dhe ligjit, sigurisë publike dhe lëvizjes së lirë në gjithë Republikën tonë. Serbët kanë shfaqur rezistencë për targat dhe reciprocitetin me dokumente, duke vendosur barikada në përveri me 31 korek. Ato u hoqën me një gusht, ndërsa kryeministri thot se pengesat u vendosen nga grupet të caktuara e jo populli. Në përbërje me individ të armatosur e me të kaluar kriminale, Kurti thot se në lidhje me targat dhe letër njoftimet ka shumë dezinformata që kërcenojnë sigurinë kombëtare, e të cilat bashkë me urdhrin për barikadim vijnë nga lart e jo prej poshtë. Kam dëgjuar për lajmin e rrem se ID ose dokumentet serbe do të konfiskohen në kufi në këmbim të dokumentit për hyrje dalje. Kjo nuk është e vërtetë. Ai shtoi se pajisja me flet deklarim për hyrje në Kosovë zgjatë mesatërisht 20 sekonda, ndërsa procedura e njëjtë në anën e Serbisë 11 vjet shkon deri në 60 minuta.